përveç talibanëve kemi 5 grupe të tjera talibane që mbështesin talibanët e Afganistanit. Janë talibanët Tajik, talibanët Vazara që veprojnë në territorin e Fatah, në zonat tribale me Pakistanin. Kemi talibanët Punjab, kemi talibanët e Pakistanit, Tehriki Taliban, kemi lashkari Taiba, lashkari Jangi, lashkari Islam e lashkari Omar. Kemi gjithashtu dy grupe të tjera të cilat përbohen nga lëvizja islamike e Uzbekistanit, gjë e cila ka mobilizuar së fundi edhe Vladimir Putinin në pjesë të republikave të Azis qendrore, Kazakistanit, Turkmenistanit, Uzbekistanit, Kirgistanit dhe Tajikistanit. Dhe në të njëjtën kohë, në shtesë të kësaj edhe grupi fundit i Ujgurëve EITM, që është lëvizja islamike e Turkmenistanit lindor, gjë e cila ka bërë që vetë presidenti Xi Jinping të dërgoj, të kërkoj të bëj një takim javën e kaluar me përfaqësuesin e talibanëve në Doha, duke qenë vetë ministrin e jashtëm, pasi i trëmbet një fillimit të një fushate terroriste në provincën lindore të Kinës, Xinjiang. Pra kemi një numër prej vetë 150.000 200.000 luftarësh të cilët janë sot të infiltruar. Në shtesë të kësaj, kemi një sasi të madhe të byrosë afganëve, të ushtarëve të CCG-s, forcave komando dhe speciale të Pakistanit, të cilët kanë infiltruar në përmjet kufive dhe së bashku me talibanët kanë drejtuar këto ofensiv. Pra e gjithë kjo ofensiv, nuk është asgjë tjetër, vetëm një planizim brillant, po e qyrë në pjesën e Pakistanit, brillant i shtabit përgjithshëm Pakistanit, në Rawalpindi dhe ekzekutimi i saj në përmjet njësive talibane ose guvernatorve hije, cilët kanë qenë prej vitesh duke vepruar në provincët e Afganistanit, në ndritimin e këtyre oficerve të inteligjensës ISI dhe komandove të CCG-së.